Unë do ta marr fjalën për replik, si një replik me të gjithë ata që guxojnë ta përdorin pozicionin e deputetit për të nxjerr frustrimin e tyre gjatë gjithë kohës. Unë po jam Ermonela Felaj, edhe askush në këtë sallë nuk më bën dot moral, as për fjalët dhe as për qëndrimet. Qëndrimet e mia janë të shprehura e zeza në të bardhë. Kush do t'i lexoj, do t'i lexoj. Paraforsi i ka bërë on mëse një herë, po njihet që është gënjeshtar. Njihet edhe për kopjet. Se si ja marrin edhe ja shpërndajnë fjalën. Kaq për ditën e sotme. Ndërkohë që të gjithë ata kolegë që shpifin, gënjejnë dhe gënjejnë. Në fakt mua do të më vinte keq se ata janë të frustruar. Po sot nuk më vjen keq se i meritojnë një për një të gjitha ato cilësime që unë i shpreha pak më parë. Andja Olliri, më pas zoti Petrit Vasili.